Mirë se po takohemi me gjithë ju e këto momente, jeni me ndrimin e natës, unë jam Alaudin Amiti. Në fakt, edhe kjo javë fillon dhe është me ju, si çdo të hënë, të marrë dhe të mërkurë. Me ndrimin e natës në orën 21:40 në terminin me rregull. Në ndryshë prej temave që po i përzgjedhim, her pas here kemi edhe të ftuar, të cilët mundohemi që një herë në javë të sjellim pak edhe informacione jashtë temave sociale të cilat i trajtojnë në ndrimin e natës. Sonte për herë të parë në pikërisht në emisionin ndrimin e natës vjen në pjesën e parë reperi i ri i njohur faktikisht për një stil unik, por edhe për rapturën e tij të cilën po e bën dhe po pëlqejt shumë nga të ri. Deri von ka qenë pjesë skenës underground të muzikës rap, ndërsa ka një vit që ka dëpërtuar dhe është bërë mainstream dhe po pëlqejt shumë me koncertet e ndryshme. Si po varrin ai ta balancoj këtë sukses dhe këtë famë sa ka ndikuar të kaj në ndryshimin në mendësi dhe në fakt në tekstet e cila taj po i kryon të reja, të ta kuptojmë vetëm pas pak kur tëftojmë pra butën këtu në skenë së bashku me menagjerin i cili është përfolur shumë për sukseset të ti me artistët kosovarët e cilët ka rritur të kryoj kontakte edhe ndërkombëtare për menaxhimin e Eraj Strefit, Ledri Vulës dhe Butës tashmë së fundi. Të shojmë cilat janë projektet edhe të menaxherit të Butës dhe të Ledrit për momentin. Faton Shoshit të cëtë i ftojmë këtu në studio. Hajde, hajde Buta, përshëndetje vi se erdhe. Përshëndetje se erdhe. Kërnane? Kënaqësi me ju pas. Edhe, po parë se me folën, kësha preferu me ngu kongën, kjo kongë kur transmitohet në televizion, kom e qenë në shumë bip, apo ta shojnë projektin e fundit të Butës e i tituluar Fakt. Em tati e qen, noj em ta ku i more këto lek. Psusin pa ton ti s'ki mu bo sen. Ta shika vet o fon se jem. Fakt, fakt. Fakt që buta këto me faton shoshen. Mirë se në toni. Fakt, edhe, është hera e parë për butën që është nën. Këtë së është e parë? Po, për më e dyta dhe... Dyta e treta. E 50 atëtor me pati. Po, kjo është. Mirë se në dhe njëherë. Urime për kongën, në fakt, edhe nësë të për përmeni fakt, faktikisht. Ko që kongë eksplicite, sot du të me ku një gudzim shumë buta, po me ne i gudzim shumë, për, ose sot nuk du të me tani qatë shumë, për qështë pret publiku ose një brez tjetër maj madhë kër e din që databazën apo fanbase e ki mëshatarët e tu edhe din që ka pëllu, plus rryma që ti posil është paka shumë këtë një tjetër drejtim prej asaj që ka u ndëgju në Kosovë. Sa shtu është, për guptaj këtë që a përthu, po nuk ho që unë faktikisht sot që ullëna menaj ashtu kër të bëj një konga, një video ose një diqka, apo dhejzuse, apo nuk i tjesht si këmë parasysh tjerë të heqë, për shambull si s'po du me tinglu kështu shumë pretension, s'po shambull Picasso nuk ullë kur adin të bëj qitë piktura apo më dhejzë, është veç e ekspres i arti tënë, ashtu me shprej do me thonë nuk o që këmë na i farë kur as pritje, as api pëlqen dikujt, as api pëlqen është tjesht qa du me bo bëj. është shumë e vërtet kjo që ka pëthu që artisti në fakt gjithmonë kur kryon një moment vetin, një inspirin vetin edhe mënyrën prej në qyshjetën apo qka aspiran. Po në anën tjetër ti ke qenë
me vite tona si njohë si një djali i ri edhe underground që kejt ka thonë Kushobuta, ka qenë kogja misterios. Misterios. Edhe tash ke dalë mainstream, po me mainstream kur del, jën do pritje tjera mande, qoftë edhe nga menajmentin, qoftë edhe nga kjo. Sa e ki lirin, pikrisht edhe prej Fatonit, këtë tash mundet edhe Fatoni me tregu, pikrisht me zhvillu kreativitetin tënë, se ajo që atë bën unik ty është mënyra qush repovata, qush mi thonë, ha? A mujmë kështu me thonë, fëryma zhanëri trap edhe fjallët qofshin eksplicite, po jënë shumë rrilë saj përket brezit tanë. Saj ki pik lirin, krejt me vazhdu kreativitetin edhe me qenë buta. Prej arsyev që u konë, do me thonë, për mu bashku në akur, jena takue, kër jena u konë që edhe prej arsyev që ku më pranu, se më kanë thirë edhe pletë, qërë, për nuk më shku përveç për këtë arsye që s'kom posë lirit artistit. Me shoshin u konë, do me thonë, marveshja që kom 100% liri artistike kreativitet, kërë i konë 100% saj për ketë menajmentit, do me thonë, kur me qitë, qa me bo, ku me shku, ku me s'me shku, a pej kushtëve, do me thonë, bazike u konë që kja që nuk interfire me njëni tjetër, do me thonë, punë. Qështu që këj ka arsua pëse e këmë pranu dhe me tonë pëse e në taku në fakt, u konë qëkja që u konë e vetë mja ofertë që më kalonë mu me bo qa duen. Kalonë ti me të konë vetja me zhvillu, Fatan? Unë e gjithmonë me krejtë artistat e mi, insistoj që ata me konë vetë vetja dhe ata me qitë ato që e ninë edhe me pasë orëtën e tyne. E jo mjë përzi si që bujnë do tjerë, lufta e maj madhe për milion në vetë vete artistat edhe me vendosë ta vetë për muzikën e vetë. Për onë tjera, ma në ju në kujdesna, gjitha onë tjera, unë në kujdesna. Ama të artit, asë një artisti jam e kur nuk e përzina. Ka e ma shumë se një vetë që është buta në menajimin të nga po? Ja, halon një vetë. Një vetë. Jo, halon një vetë nuk e buta. Qatë të dykun, ofër një vetë. 8 mujë, 8 mujë që është të dykun. Po, ku ka qenin, që pëse ka qenin buta pikësynimi jëtë me pas edhe në menajim pasi ke pas erën, ledrin, një dyshe cilë i të gjithë i dim, po kjo tresha, po triangle ka qenë edhe buta që ka qenë një diçka underground edhe ki ndryshe prej tregut që kemi dëgju kosovare edhe prej stilit edhe prej mënyrës të teksteve edhe të rimave, të theme. Unë oferta kom prej gjithë artizme punu me mu. Po mirë dhe po ty interesimin po. Po pikrish që kom zgjithë butën, është se unë luftoj me marë artistë që janë vetë vetja. Pa marë për asyshën që fëse nërta dhe ka ma shumë ka artista që janë komercial, nërta për moment të cilin ma shumë fitime, po unë insistoj me marë gjithë mund artista që janë vetja dhe që janë unik. Që ata janë pikësynimi jamë gjithë mund lufta për qëta artista. Ka shumë artista vetja që janë edhe unik. Po për qëta i kom veshë këmpoz veshë tre tash në nëjdi. Pëse po në nëqë? Pa që të sirë, një lumë shumë i vogël i tyne, e ma ne e dim që stilin e butës ta kanë fillu gjithë me vjedhë, 85%, 90% artista u kanë fillu. Sa kanë fillu këtë muzikë të rap me bu? Kanë fillu tash me bu muzikë të rap, po një farë trepit. Qfarë trepit? Falidhje. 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 Buta e thotë. Falidhje, po, buta. Ja buta të svelojnë a buta. Qfarë trepit? Një farë kopje kjeqe. Një farë kopje kineze. Qfarë, po, qfarë trepit është u zhvillu në Kosovë? Nuk është asë trep, në fakt, po, s'po du me folë tash të ashtu, apëse për që të punë nga alë këtu me folë, po, o puna që, kur këm dollune, ade e kam po plët artistat që nuk ki nevoj me bo bash muzik ashtu me qatë shumë me dumb it down e me bo qatë muzik pa lidhje për me post koncert dhe për me kom papin. Ta shumica e kanë kuptu që ato edhe e kanë rru do me thonë dikun like e kanë scale back it stilin e vetë një 80% se e kanë kuptu që s'ki nevoj bash me bo qatë bërlog për abdin me shku me mojt neja ose me dojnë TV ose whatever. Ta shket e kanë kuptu që ato edhe e kanë morë vesh fohrën gjithë më tonë edhe ja kanë njës të bo, po nuk prap, kurse ki, ja e ki, ja se ki që tojnë qështu që. E ty për kajt kardë, për kujt inspirosht e për kejt të tekste edhe për këtë frymë?
Veç për me qenë ma ndryshat, kjo rjedh për brendësis të onda. Ja, kjo është, i na i tojmë lifestyle rap, është ashtu. Unë qaj e toj e knoj, ashtu. Më shmë knoj që ka që më shmë posë që tjetë, shë akon një shiri rapper, se shë atë ditë që me folë, ashtu. Ku ishë shiri rapper? Ha? Ku shë shiri rapper? Hajde kështë thuje veç pa zohë këto, veç gojën. Do me thonë nështë të kësha posë që të stil jetë e nuk i kësha bojën e këto kongë. Se unë nuk ditë i të rësanë me bojë, shpesh mua në kohën pëse këtë sanët njëjtë, pëse abitin gjithë nuk për në rënë anë i kënej, po unë që tjetë e këmë, për dresa që tjetë e jetoj që të sanë i foli. Kër janë isi me bojë sanë e matë më dhoja, kam me foli për që të sanë. Po që tash jom i rritë, jom të shiu jetën, ti knu që atë sene që api boj. Në vëtëse e shumë për kalon kohë. Faktoj. Fakt, kur gjiru klipi fakt? Si ka një mujë që tash pej që atë dote osot. Po. Ka i më fund shkurti që atëherë, 25. Në konga është 2 vjetë goti, do me tonë. Që 2 vjetë? Je, je, unë kojmë shumë... Kom shumë sene se kom... Sa material ki? 50 kong të pa publikullin. 50 kong? Je, ta një veç zgej dhe jashtu cilin po ma më rëmenja me bo me spotës e nëjë sen, kom shumë material. Qësh po do këtë këtë kjo form tash, kjo vëmendi, kjo spotlight që e ki përshamë me koncerte, se pavarësi stili që e ki të shkojnë edhe në koncerte me njerës tjere edhe e shë. E shë vetën, nështë ta nuk një është mirë me kënë jenë në koncert, be performonës se zhëndrit nuk e një të njëta, po ti kur dele ki tripin tënë? Ja, po të kuptoj që apë tu, po nuk o që një në keqë ashtu në koncert se... Jo, mu një keqë në koncert në prani njëzve tjerë, po... Për shumë me kom po kënën, që si keni në valjtë njëjta. Puna kloba vot që shumica e mo gjithë mënon me balancu ashtu, se e kanë një loj klientele, i kanë këta që vinë për hip-hop, ata që vinë ma për muzikë të lava, ose ata për gjithë është një, do me thonë, line-up i klobi tipi në Kosovë është një artist të lava, një femën, një hip-hop artist. Që gjithë mënohen me bajancu mi knallë shkejt ashtu. Unë hi e kry punën temë, do me thonë, shumica afonsave të manë, do me thonë, ata që i vinë për mund, ikin me njerë tani... Masit e kryun të formantën. E për që to mlojnë, zakonisht ka fundi që në smiju hec. Pa tonë mirë ke punu, ha? Po, po. Nuk o ke. Jo, e Buta, ka ka dollë Buta? Emri Buta? O, është emri për gdhelë, qështu, i pi feminise, në emri në këmë betim, qështu, po But më kanë thonë, nuk o që ja këmë lomë vetit, më kanë thonë prej kërë jëmë konë një vogën, do me thonë pej prendëve, familjes, kejtë me arsën tonte. Ti veqe pas ke pas emri në artistik të kryum. Je. Kërë përmende edhe lifestyle-in që e bënë edhe e shprejhë për mes kongëve, lifestyle-in cilin ti e aplikon. Kove të fundi ke marë leje për përdërim armë? Po, të e morë jom. A të e morë, okej. Për qa për duhet kjo? Për protection ma shumë brojtje edhe për qef, jom i kom qef shumë morët. A po? Po. A ke dojnë gjyëti? Ja, në gjyëti jo, se ato janë normë, jo lovaqë ka si të... A po? A si të duhet për lovaqë? Ja, ja. Jo, tash si mësme t'inglu kështu. Sikësi, po na vina për një ambientit, për një environmentit shumë, sidomos adoleshencën e kena posë shumë shtirë, se kena posë do probleme, këtë gjatë mdoja, e thjesht nuk, dejtash, unë nuk nasë rina pa to që më tonë, qëtash e këmë bo, po mësë të inkriminoj vetën ma shumë. Mirë dhe okej, është mirë e tesës, nuk do me thonë, drejt më në me pasë gjithë për posedim. Ma mirë ajse unë që thonë. Për posedim të armëve. Pse nuk ka pasë kur një duhet Buta edhe Era? A ka qeni para pamë në i herë? Që këshme qenë shumë në... Pa kënë shumë kohë shkurt për menu, për duhet Buta, Era, i kemi pasë pretendime që tërë ka Buta, me që tërë ka me budet, edhe besoj që shumë shpejt keni me po. Po me nëjë është vendor? Ja, ndërkomtor. Okej. Edhe nuk kena bu për me dhe i zjasht. Po. E kena bu veq që me pru Kosovës, me pru muzik edhe shqiptarve Kosovës, pa mërë pa shqiptarve ku dhe që jënë. E kena bu me pru një muzik matë mirë edhe
me bu sene sa më të mira për njerëzit tonë këtu ku jenë. Mm-hmm. Nuk e kena ne një që me bu që me thonë, valla pe bujna e përkëshyru me dhizja, ato e kena bu vëqë për... Veç për qefe dhe për mundësine që tash bot, tash qa që vogë, sa që mundën me bashkunu dy artist të vendëshme. Dy artist po edhe mi pru muzik, ta më në qyrë duhet me punë. A është e kushtushme kejtë kjo? Është e kushtushme, po kur i ki njerëzit, i ki kontaktet, është ma pak e kushtushme, po prapë është e kushtushme. Sa të ka një, përmende kontaktet, sa të ka një mu më ndej krejt këto lidhe që i ke majtë, se ti kontaktet mund është mi kryu në fazën e parë, po nëse nuk e ki brumin, atëherë nuk e ki drumin, po mendoj, nëse nuk e ki artistat, me aqë mbetët kontaktet. Cilat jenë përshtypjet, okej, okay, për erën e dëvërtimin e me bonbon ato e ka kuptu, e kemi kuptu krejt. Po sa i përket ledit, sa i përket butës, stilit butës, mënyrës edhe veshjes se nëse shohim butën, në pamje, kjo e ka thy atë stilin tash alla drejk që ka qenë trend të repera tonë, po ka kalu krejt në një dimenzion tjetër. Po. Cool trepa, që a mi thonë, nuk e di që është mundet mu cilësu kjo. Cilat jenë përshtypjet e kontakteve që i ke jashtë rrët muzikës që kultivohet që artistat e tu? Përshtypjet jenë kënë të parat, kër i kom pyjt butën me cilën artist dërkomtar, po ki qef me butë duhet. E me kënë ka thonë? është një artist i ri, i cili o ka shpërthen që tash shumë në rrit. Ka pa e më nëjë artist? Po, ka but. Mësë të lesë. A pëse, me që ato është bashkëpunimi, a? Po, okay. Edhe i kom thonë but me kom pëtën bashkëpunim, apo dënë me artista pak matë mëdhaj, apo dënë artist pak që të shpërthuj but, akun, po. U but aku ma interesu me bu me një që i veç është të ngrit tash, ama është të ngrit, që tash o ngrit shumë, kohën e fundit, edhe ma në këmë tha, unë shkova, kontaktova me tarosh kontakt edhe arritëm, si akum kalëzu butën, jo më tarë përdu një bashkëpunim me artistin tem që këmë Kosovë, si akum kalëzu butën me njerë kanë thonë po, ju ka pëlqy stili butës tepër, edhe buta si artist, edhe me njerë kanë pranu, se ata mos mi ju pëlqy, ti mund është me pos kontaktën, mund me pos, mi ofru shumë amaramente, po nuk pranujnë, se nuk dojnë me karjerën e vetë, sidomos ta që në fillim, të rritë këta s'pranujnë, se leblat e tyre nuk pranujnë, se din që i dëmtuat, që kësaj nuk artist nivelli tina, a i dëmtuat shumë. Edhe kërkush nuk e bënë, nuk e shë katërën vetën për asë një qëmim financiar ose një kontakt që e kiti me dikon për vetë vetën, kështu që ata janë kënë shumë. Ka nga është e përfundume? Ka nga është e përfundume. Klipi ka vetë më bua? Klipi është, kena qëtashtë dhe besoj johë në ashtë me shkujmë për Amerikë edhe kena me bu klipin në New York edhe besoj që shumë shpejt kena edhe me release. Me release, a sa po inspiro është me gjithëto vendet që po i vizitën, që ka për të lemë për shtype mas shumë të krejtë? Shumë, mas shumë të qëto. Sa është shkoj, taman kur këthej në mshej në studio do me thonë, se edhe i thëmë këtë qatë të shane që a i ku mbo, është shumë ofi ndjenja më të mira, në shta me e mira do me thonë. Se është zorë pak se mundë së mlojnë për shtype letë shane të ashtu. Është shumë ndjenje mirë. Sa orë ti në erdhë, vishë në ardhë duke, këpër buta në rrugë, këpër se gjojnë. Vishë në otë në kërë këthjetë, zdi ka në shkonë. Ka shkonë. Në ardhë duke, më duke shkonë, të njëkë mas inspirimit të zi. E lip inspirimin, ha? Eksploroj, valla, shumë. Me rrëtë sa tjera, shumë. Shumë mirë. Eksploroj me rrëtë sa tjera. Qa simbolizon Amerika për ty, sose? Qef. Mune është edhe të më mërgjit. Bala, senet matë mirë atë njëtë. Shumë jam me të thoni ngëllë në Amerikë. Po, ne e di, sa së fundi, pas kemi shku pra, po së fundi ke qenë në Amerikë edhe që e të dashme në bëhatë, ja? Po, jem të hime një ekip me disa artista të ri, cëllë veç po ngritën, po kam fillu më ngritë, edhe jem të këqyrë edhe gati përfundim me Sibër të Marveshës me një ekip shumë mirë do artista që... Qëfar artista ta? Se po folë me kode pak... Për Amerikan përfundim. E di që nështa nuk mundës me thonë krejt, po... Po plasëm për Amerikan. Okej. Edhe besoj që herën arshme ku qëkoj veç e kom përfundim me Sibër Marveshën. Marveshën? Me do artista që në shumë... A i bjen që tash kime jetu atje? Për një kohë? Po... Gjithë ka që kom jetu gjithë mund, gjithë ka ka pak. Mi morë këtë kulturat ka pak, me këshyrë për i tana unëve që ako, mësë me jetë vishë më një vend, po
Çfarë do të me këtë artist atu që i artistat e mi nuk i lu për kërkonisht. I kam se më shumë i kam si vllazën. I na jena si familje, na funksionin na si familje. Unë jem vlloj madhë dhe këta jenë nër mu po funksionujmë. Kush ka dënë me buje në asë një familje moderne të unë që. A po? Nuk ka prishëm një tjetërit. Mune të shku me arë. Njëni me pas një problem jena gjithë aty. Tjetër me ku në shka mirë, krejtë jena prap aty. Për që ka dënë jena për një tjetër funksionujmë lidhën si jena shumë të lidhën nërë me zbeti. Edhe nuk kena i notë njëni me tjetërin që fëse buta i dhe... E mira është që dhe një gjenerata ndryshme, ha? Bu, jo me letrin jam gjenerat njëjtë. A që aty e një gjenerat e me letrin, buta ma i ri, po butën e këshurim si vlatë vogel e tjirë, më tjirë letë dhe më tjirë, a po buta e këpër një satë mira. A ka unë ngërë djallë, plau. Qa ka bu buta për ato, a i gjithë dhe i kongën, qa pak të ngoj, qa ka bu ato, o shumë interesun për butën. Muzikën e vetë, stilin e vetë. Po do të melon në stilin e vetë, për me vazhdu me eksploru që ashtu, me ratësat ndryshme, edhe të Amerika me të. Buta, po për ty, për ty. Më falë, se pak i hopë. Të Amerika, po... Knosh në shumë, njerë jonë konkret, po ku do që shkoj, edhe në Evropë, mu Evropa më përqenë fakt në shumë, se Amerika. Pse? Multikultura është, multikulturalizmi, nuk e di, ma shumë me Amerikë, diqysh nuk më kalon për shtypje, so këm pritë që më le për shtypje. Në Evropë sa shkoj knosh në shumë, ma e bukuro, ma njit ashtu, gjithë shka është ma e bukuro. E cëla kulturë ma shumë të në Evropë të heqë edhe qëfarë? Edhe muzika, apo flasin për e në Francë? Jo për muzikë, po foli për kulturë qëto, se do më thonë për qytete, pomjet e qytetit, qarë njerëz janë ashtu e kejtë, sa Amerikës ashtiqare ashtu i ojë mas shumë të se nuk ngaj, në zdi asë një gjuhë tjetër, pos anglishtës e shqipës nuk ka që ngaj në i muzikë evropiane, po kështu po foli për setting, për kulturë. Europa më nice, është ma njitë, ma e vogël, shkën ma shpesh për venin në venë, shë shumë lojët njëzëve tash aty. Amerika shtu është pak ma hostile, me qa gumit me posa e më konë. Edhe në ashtë asë di që i vi për i ferizojt për një venit vogël, mu do këtë ashtu shumë i malë New York, për shemë. A në Evropë e ki janë relativisht vogla janë qytetet ashtu, shkëm për i venit në venit për 10 minuta. Krasim me Amerikën, krasim me Amerikën, shumë i... A e në lidhja? Relationship? Ja, e kum kry. Kur e ke kry? E kum kry që nëntor, maybe, djetor, që atër, po. I keni me të shok? Po, si kam e këti ishat e me, jam në shumë në tërmës të mira, se so që domi për arsye që t'jesht... Apo një është ma mirë t'ashtë që je single, që s'fa lidhe? Ma kreativ, ma i lirë? Ja, nuk ko që e këm posë problem, se nuk ko që i nejën me zërë, për që të ojnë atë dothë, kur i martur nuk je, për që e mira me posë femën, pa lidhje serioze, ove që i thu tongë kur të kryjnë dhe atësit. Se s'ki kur farë obligimi tjetër. Nuk ko që po njejtë jom një edhe atëherë, po unë e këm posë ashtu zakonë, në gjithë jom këm posë shumë lidhje, jom qasi... I lidhë shumë, të pi lidhë shumë. Jo për ato, po nuk e ditë. Po i doftën. Kalzaj, babë. Këm kalu gjithë mirë me kejtë, tani ku dyherë pun lamu do-dorë, se s'ki obligim do me thonë që s'ke në nëshkru kur gjo, a s'ke dollë para priftit, a hoqës të që. As ti s'ke në nëshkru kur gjo, hëta? Unë dhe s'kam lidhe, i lirëm. I lirë. Kove të fundit, po folë, o folë që t'kam pa, sërish, tuke i dhe s'ta regullu mardhanit profesionale, me era i strefin, të kam pa në për lokalit Prishtines. A është kjo një shaj që prap nga dy dhëtë bëhen tre në menagjimin tëndë? Ja, unë e kom të cikë edhe në prive që na e na mitë meqë. Po jeni mitë, po tash prive kër e ke cikë, s'kini pas, si një taku kër e ke cikë. Po që në taku se unë jem kun në Amerika, jo kun në Londër, edhe i në kun dytë të ngo mas punëve tonë.
ajo është ordna, jena miq, nuk do më thonë që tash s'punojna bashkë, mos me nejtë në mes veti, mos më taku, me kuën, me pasur rejtën nda njën e tjetërit. Për që ta e kena ndohë kërë kuën kuë, që jena ndohë në kuë që me mujtë me metë një mitësi që mos me pasu rejtën njën e tjetërit. Mirë. Kjo për bjenë që jeni dalë ndërru, për nuk dhe të që këmë era këmë bo, këmë qenë pjesë e nesër? Ja. Një herë... Pse? Balohi se këmë menu, më zangur. Po, jo, veç po folim, ajo në parime tua që i ki në profesion, apo është kuha me kalu në diqka tjetër edhe ndërta e këni nëzirë matë mirën prej njën i tjetërit edhe mandej... Fokusi jam është në ketjet e shka për momentin. Adë nuk me të kaldu drejta se kom analizu, se kom menu, se fokusi jam është ketë në tjetër ka e kom kohën, jëm të morë me punë tjera edhe nuk e kom menu këto, të morë me artista tjerë. Besaj që edhe era njëtë është të morë të... nga mas të një karirën e vetë edhe nuk kena menu asë kena full, asë si ide nuk është përre. Po, mirë qështë është pra takimi pas? Normal, normal takim. Raport, është raport normal? Raport mitësur, normal, pa urrejtje, pa kurzojq, shumë prendi. A do të ketë njësër një këngëtare e femër, a jenë kërkim një këngëtare e femër? Po, në qëfëse e gjoj, po. A ka, diku që ja këtë mësynin? Kemi pa, ko gja? Për momentin, për me... Edhe me këmëtare cilat aspirojnë shtetet e bashkuarat e Amerikës. Po, po. Unë e kom shështin me kejtë, lo. E, sakt, shështin me kejtë, po me dikën po stënë ma shumë. A ka tila jo? Mirë. Njerë për momentin... Edhe njerë për ditë me më zanë që të unë keqë. Jo, mërë, kësë është kërë që keqë, këa vështë da po volim, si do është ta që volim edhe jashtë e kamerave, ha? Gjëtë më zanë për pëtjetë për ditë. Mirë, hajde këna më përgjish pra me po ose jo, këtu i konë direk e jeta, i konë do pytje. A më po besoj që me qenë shumë sinqert, ha? Hajde, u bukë me qësë më të. Pytje a parë. A më kërë që të shumë? Jo, e ty? Jo, s'kita vitë. Se pjoa? Okej, e dyta, i kam rëm pishmën për një lidhe që kam pas ma herët. Jo? Jo? Ja, ja, s'kam. Nuk ka pishmën, a? Ja, ja. Kure bënë qa më mënë të kemi rëmë. Jo, mi dashuru marzesh për momentin. Buta po, në jo. Buta po? Jo, jo, bajko. Qitin del? E këtë një... Qitin del? Po, ko, nështë ta mire, ko, se në pare, po. I kam shumë mesaje ishte të dashërës, kur kam qenë i dehur edhe masi qemi nda. Asnjëherë. Asnjëherë? Pse? So, masi të krymë... Kena qasë kontrolë. Skimo, qasë, po. Asë nuk pjohë në shpesh, se gëmë që falë kohë. A jo? Oke. Asë anë po. Falë kohë jo. Kam flirtuar me fa... E të? Që bjo? Unë e jo. More. Kam flirtuar me fansët e mija. Të nditën. Unë e s'kam fansët, me fansët ty në dyve. Shumë nice. E dhe fundit e kom depilu të trupin, i kom e kine të gjukset. Jo. Mi dëpëllu jo, po na jelë me macini më shonë. Se për kështu, që folkni. Mirë, projekti radhës këmë qenë me një artist ndërkëmtar që këmë u lansu. Po. Projekti jytë është aj projekti në Amerikë, cilën nuk po fletë shumë, po kur kemi me dëzhu për ta? Po, se unë e pjesë e ekipës. Po. Jëmë pjesë e ekipës edhe nuk ka insistoj atësur për me... Po du me konë pjesë e ty në që mi anisë, mi hapë rrugë për gjona tjera, edhe besoj verës që më të përgadit për me pru një me bo një kamp për i producinë të omatë mirë të botës. Një kamp? Kamp. Këtu? Po, në Kosovë. Okej. Cilin po du me bo producintat e Kosovës, disa për producintat e Kosovës, me producintat matë mirë, Justin Bieber e këtë këntorë që në majen, që punojnë, kemi pru që ta producintat në Kosovë, me punu me shqiptorët Kosovës. Të pak të në kur gjë më zbovë shumë, shumë herë dalin shumë hite për i kompëll, kom morë eksperiencë e më ku në Amerika e kom po, shumë hite dalin për i kompëll, po edhe në qëfëse nuk dele asë një hit, të pak të ne morëm një përvuj, matë një, po insistoj me ku një problem morë producinë atë shqiptarë, me ku në Balkan, pak të me dominu në Balkan edhe në Evropë, me morë eksperiencë për i tyne. Ideje fantastike. Mësojnë një shka. Ideje fantastike. Edhe vishë kom komuniku me ta edhe
Këtë me po kanë me kumë producinat matë mirë të botës në Kosovë verës. Edhe ajo që apë më pëlqenë në fakt këtë rast është se njerës të cilët e bëjnë një depërtim tilë, ose kryojnë kontakte tilë, ato i majnë shumë gusht veç për vete. E kjo pi bjenë me qenë i hapën për krejt. Unë e kinsistaj gjithë mund, insistaj edhe krejt kontakte që a i kom, nuk insistaj edhe pun që i bëjmë kur në Amerikë, gjithë mund masi që të kryu marveqen, insistoj që ata me ardhë në Kosovë, edhe të na masi që të vinë në Kosovë për me kry marveshën, se masi që në Kosovë me ndu, sanë që du me po ata që Kosovën, plus e di që ata e njerëzi me ndikim, kur qëkojnë vend vetin të pakten dëpi producitave që në kuhë nësë dë që kanë me ardhë tash, kur qëkojnë ata kanë impakte artistat matë majtë botës, që punojnë me ta ato në kuhën, edhe i kaldojnë pak kuj e kuhën, jëmë kuhën vëllan në Kosovë, që rëveni me ditë, për më mësu ketë për Kosovën edhe frymën e muzikës, kom qefë të Kosovën edhe Shqiptarët me dominu botë, s'pa thëmë veç, në Balkanë dhe në Evropë. Po, pse jo edhe në botë, jena po me ndekim. Qysha ke visë kojë, asë të pak jenë kojë gjamirë. Po, Balkanë shumë mirë, jena të dominojmë shumë mirë, në Balkanë tash Kosovën edhe Shqiptarët jenë shumë larë krejtëve, plus jena inspirim me i plët artistav Gjermane, artistav Evropiane, po shumë inspirim artistat qiptore, këtë me nëzis presin me punu me pos një duet me një artist qiptore, po shi ndikimi i shqiptoreve muzikë. Sa darë sa me përfundu viseve që edhe një pytje kërë e përmenë për Balkanin, a ki oferta për me menagju edhe artist tjerë Balkanëve, mas Kosovës, kush është një trek që ja vlenë pak me qësinin? Komposta Verda edhe artist që ja mojnë vetit shumë patriot. Kush është në ta? Pejko i shive. Kush është në ta? A mujnë me në jemën me pasa jo? Pejko i shive Sërbis po flasë ma? Po, komposta Verda pej Sërbis edhe pej Kroacis. Cese na? Ta... Së smëndi tjetër kush është? Ngat. Edhe, po, ju, du me, jem... Ata nuk kanë që ashtë talent, so artistat shqiptarë. E vërtej, edhe, adin qka mende jo në tash? Artist, kërë përflasim për artistat shqiptarë, ma e shumë i kësha përdecu artistat kosovarë dhe ata që jetojnë Kosovë. Në Kosovë është suegë, në Kosovë është inspirimi, në Kosovë është qaj ofryma që është perendimore. Pavarësisht se dhe artistat kosovarë që shkojnë në Shqipëri, bartën atje, mu më doke që për ju hupin sirime atyune, se Kosova është qaj veni, sa do që i keqë. Po për që ta po dolin për i luje. Sa do e vogël, sa do që nështë ta nuk na pëlqenë edhe na bënë nërvëz, tu dolin talent. Kosova vlo është njëjti mentalitet artistat shqiptorë dhe Kosova, me kur që kajnë Harlem, njëjti mentalitet është. Ka shumë kulturë t'hipopit, kulturë trepit, njëti kërë shkoj atje Nina si me ku në Kosovë. Sarë mërë molli për Kosovë, shkoj në Harlem rriqë atje dhe vijet molli se mdukes si Kosovë. Mirë, fanderë shumë që eshet, a po bësaj që kena me pas rrasin prapë në utakune, mi qënë me folë për projektet edhe me izbulu, nështë ta para kampit, me izbulu projektet e reja cilat kanë me u kryu, edhe suksese ty u shoshe edhe suksese buta, vazhdo me qenë vetja edhe original. Temi pas pak me pjesën dytë. Jemi rëthyrë të në pjesën e 2 të ndrimit të natës dhe prapë do të kemi një artist dhe një këngëtari cili ka lansuar këto ditë e videoprojektin të kom dashtë një videoprojekt me melankolik dhe plot dashuri, një balad shumë e mirë cila po pëlqejet shumë nga fansat e ti. Bët fjallë për Ukin si vjena të regon më shumë rrëth planeve të ti dhe në fakt nuk ka kohë që se kemi pasë në ndrimit të natës që nga sezoni i 2. Eftojmë! Tuti, të lymë, me në hoqë qëmë plejtë vetë. Po, po, jo më qëmë vetë. Vetë je, po me mu. Me mu. Pyse e rëdhe. Me ty qëmë vetë. Mirë se pëtakojme. Si e uke? Falemderit shumë. Urime për projektin të këmë dashë, sa që do të dëgjojmë edhe në prapa vitë gjatë kohës sa ne po flasim. Traf dashëni, a i dashurum? Apo ke përfundu një histori dashurie? Sështë që s'kom do është kur, i dashurum, jam për momentin, po në muzikën që jam të e bo, jo kështu menaj personës e në veçan ti, thjesht jam shumë i përkushtum të muzika, do me thonë, të qaja punë që e bojene së ditë, po shkruj shumë, po kënaj, që kjo është do me thonë. Kryesisht për dashurin po shkruun? Me raste, s'pë di. Mo në përshuj gjithë shka, po në ashtë ta ma letë përshuj që ato tema, nuk e di pse. Nuk e di asë vetë më spjegu sakt. Po, kër i shkru këto tema, dhe më thonë ke përjetu edhe përjetën dashuri që ka të voglat, themi, kështu herë pasere. A i shrydzën
A e frytëzën këto ndjenja dashurisë që i ki i përdikon, qosin ato momentale, qosin ato një avore, dy avore, një mujore, ose lidhje ma gjata për me kriju? Definitivisht ndikojnë. Okej, edhe ka pas, do me thonën, disa përvoja edhe në gjatë jetës tem, edhe cilat normalisht, nështë ajo direkt, po kanë shërby, do me thonë, edhe në qatë pjesën kreative të një temën. Mm-hmm. Po edhe raste për shembull që kanë ndodhë në rrethin temë, apo të në shëshnin temë, se diçka më kanë bo me menu edhe në për saksisht për qatë raste dhe me shkrujt. Edhe po edhe muzika që e ngoj one, do me thonë, dyqysh si preferenca e jam, ja, do me thonë, kjo stili kongu, edhe si dëgjus. Do të në prej këngëtarëve dhe të huj, gjithmonë një më konë të love songs, edhe krej që a bëjt ashtë e është qajo. Ashtë love songs. Yeah. Me qenë se për të regove që në këtë kohë jetu shkru për një kohë, jetu shkru shumë, fakt. Sa, do me thonë, ti vetë se ke përgatit terenin për këtë vitë, sa kësë është paka e dinë se qëka ke me sjellë tashë? Po, fiksë. Jëndo projekte, do me thonë, që i kemi përfundu ma herët, edhe kjo është tash një farë strategjie jamja e re, për më smelion vetë në gjashtu mrapa. Po. Do me thonë, jëm të përfundu projekte, edhe tani, do me thonë, mja u gjetë kohën e lansimit. Okej. Okay. Për shembull, kjo edhe si ide më ka ardhën edhe prej kësaj vere, do me thonë, kërë kom lansu kongën e fundit, po. Do me thonë, para kësaj, një kongë ritmike, edhe ajo për dashni, po me ritëm, edhe u lansu bashkën kongë, kur ishin zgjedhjet edhe kështu, edhe nuk rezultoj si kohë e mirë për me lansu një kongë. Se nuk kom ujtë, do me thonë, asë më artë të si muzafer. Jo, s'ke pas emision, se zgjedhët. Tek me një janar kemi startu. Fekë, shru që përbohet një vetë prej kur ju më kone, në fundit. Po dhe tash në sezonën e dytë këtë qenë, tash jena në sezonën e tretë. Fakt, ajo që i bënë ato kakët e tua, shumë prekshme është zonjët melankolik, që ka me thonë që me njëherë nëse dhe gjënë, e din që është uke. Është diçka që kom marrë shumë si koment prej njerëzve, është që ajo veçantia në ashtë të vokalin të emë, edhe që ajo më ka bu ma shumë edhe mu përgjigjë me një pytje kër tjeshtë kanë thonë a je uke, a je soul kid, a qysh është taj dinë emë rjetë artistik, a bedin, në përgjigja e më gjithmonë nuk konë, mas i veç po më dalojnë për vokalit, a në s'ka lidhje, qysh më thonë, nëse qysh ma shkryjnë emërin, ata kur e një nukin e din që është taj edhe nuk është nëj teknikë që one e sforcoj kështu me bo, e kom qatë vokale kom natyrshëm edhe qaj është stilit që une e kom në krejt kong, ta u pëtën është pak daloj, abdin, nuk dalë prej vetës shumë. Nashta është edhe shprehi, s'pëdi, nashta mundet mu kon keq, që nuk rizikoj shumë, nashta në tardhmen, s'pëdi, po për momentin jënë qatë komfort zonën. Po, përveç kësaj, a keme sjellë bashkëpunime? Se po si duket kjo po është një pa tjetër e domosdoshme për një artist, që gjatë vitet me sjellë edhe bashkëpunim. Po. Edhe në fund, kur për nalë është me menu, a ka me të nëjë kush pa bashkëpunu me një tjetër në ajo, dhe kej qartu më ndohet diska. Jo, mu personalisht edhe më pëlqenjë bashkëpunimet shumë, po nuk e di saksisht, se nashta edhe une nuk kem të bërë shumë pun të mirë, do me thonë... Qysh po me ndanë? Mi o ofru, do me thonë kolegve, a vëgupten, ose mi ju propozu, po kështu me plan e kom bashkëpunim, do me thonë, në kitë vetë, edhe po besë që kom nga radhës, ka me kom bashkëpunim. Vetë se gjithmonë, une kom hezitu me full, edhe pse kom njëzën me enë, po kom hezitu gjithmonë me full emra, se... Ndrojnë? Po, më ka ndodhë ma heret me ndru. Me këndë ka ndodhë me ndru, ta shë muj me full, se ka kalu. Se di, nashta nuk i kësha të cekë emrin, se është Mikesh e jemi a shumë e mirë. Mikesh? Po. A të cekë e unë emrin?
Mos e bo. Okej. Moj mja që lundë është ta. Ka mundësi, shumë mundësi. Edhe? Edhe kështu që do na më konë të thjesht 100% e sigurt për me bo, edhe do na më konë 100% e sigurt që është, do me thonë, ashkën një projekt, edhe me këndo që ka më konë bashkëpunimi, edhe me knatësin matë madhe e kësha bo se personalisht të më pëlqenjë shumë, edhe kur i një kolegë, do me thonë, të, që vinë me na i bashkëpunim, diçka është shumë e mirë, do me thonë, është janë dy bota ndryshme në ashta, edhe me një kongë edhe ki shumë ma shumë që ka me dëgju, mrena për mrena kongës, edhe po shpresoj që shumë shpejt ku me bua dhone. Mirë, mirë, po deri të projekti radhës, ta shiosh kongën të këmë dash, një balat super e mirë, unë i këmë edhe disa pytje, fakt, ku do shumë përgjegjë me reket po dhe jo. Ajaj. Po, okay. Po, s'pi, pikrish për mikeshën tonë, dhe këpë ka të bëj. Po, i gare, po, bëj, se nuk pe di asë për kënë e ki pjallën. Unë e këmë mikesha shumë. Në mirë, dhe për qëta që ke pasi me botë duet? Okej, okay. është e martume. Aja që ke pasi me botë duet, a? Okej, okay, gabi me pasë, a pasë. Kush është ajo ta se më pasë gjohë për e që? Jo, okej, okay, s'po kalëzën. Ja kam kushtuar një këngë, një vajzë që e kam dashur shumë. Jo? Asë një këngë që e ke kushtu në i vajzë që e ke dashur? Jo, në veçanti, jo kështu. Jo, direkt. Uki, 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 që anë abane. E kam pasur të dashur dikë sa më të madhe se onë. Në mosh. Po. Po? Sa vjetë? Krej në fillimet e mija. Unë e 16, ajo 18. Okej, mirë. Kam bërë një tatuazh dhe i kam rrap i shmanë. S'kom tatuazh. S'ka? Se s'ki a? S'ki qef për tatuazhe? Më pëlqenjë shumë kër i shotë të njerëst. Më pëlqenjë ekstrem shumë kër i shotë të njerëst. Po në tjesht nuk mojë mu pajtu me faktin me pas diçka të njejtë të në kohën, në kur, sa dhe që ka kuptim, mëse që ka dhe qovë, ta kuptën, e kom shumë problem në pas, nëse kësha pas mundësin, zdo dhe të shavesh ndryshe. Okej. Kështu që me pas një tatu të në kohën. Me dnejtë konstant atë. Kom qenë në plajsh nuda? Jo, se kom bo. Jo? Se kom bo. Aksidentalisht i kam thënë dikuj që dua. Pa e dashtë, natërështë. Ka ndohë. Po, a? Edhe që të gjithë zjerë për i situatë, ma sa nej. Mu ka dashtë këgja shumë kohë. Dere sa e më zjerë për i situatë. Shumë kohë, po me ditë, me javë, a me orë? Jo, me javë edhe me mujë. Wow! Dere sa... Ku ke ngullë. E ku më boni plan 3. Ku ke ngullë, keqë. Keqë. Mirë, e kam rarë dikë pas për një mos marveshje. Ah, edhe kjo ka ndodhë, po nuk është diçka që ka ndodhë tash vonë, kur kom qenë ma i vogël, ma i vogël mosh, ka pas, edhe më kënë të shpeshta. Jo më kënë të shpeshta? Po. Uki the fighter, a? Qaj djali që përkënën balada. Po, po, mos me ta marrë menja, në mirë që të na i ka në për rahje, pra. Po, i ka dëshenja më tyrë. A po? Mirë, me këtë e ke realizu klipin para së ta mbyllin bisedën? Po, pa tjetër është një djallë që ka fillu me bokit punë, që është me neve, do me thonë, në studio. Në kompani, po? Po, në kompani, në Royal Music, edhe është Flamur Thaqi, që kësha dash me falënderu se është një prej, do me thonë, klipeve ku një më një shumë komod, do me thonë, diçka prej ti, më ka bu më një qashtu, edhe shumë profesional, do me thonë, në punën që e ka bu. Se di asë qysh me thonë, do me thonë, me fjallë, po diçka të puna e ti, po motivon me bus ma shpesh, do me thonë, edhe kongë tjera. Po shumë mirë, ta shë e keni në momentin që ka energjia të të mirë, edhe lidhen energjit, edhe lidhen mendimet, atër kë frymëzimi edhe deri të realizimi vjen shumë ma shpesh. Shumë shpesh, ja kemi njësë si treshe, do me thonë, të e marë parasysh edhe Prajgon si producent kryesori studios, si treshe ja kemi njësë me funksionu shumë mirë, në gjithë shka,
edhe po shpresoj që s'kam prish në ajsen, përse nuk po doket që... Po, uroj që të zgjatë kjo energji edhe që të keni mësa ma shumë krijime të mirë edhe gjatë vitit 2018 deri në fund të vitit, që të arrini synimet që i keni si kompani, po edhe individualisht edhe ti si artist edhe Prajko si producent edhe Flamuri si regjisor të imi videoklipeve. U ke faleminderit shumë që ishe sonte në ndryshimin e natës, kënaqësimet pas gjithmonë këtu tash në një ambient pak tjetër më ndryshe. Shumë rahat. Shihemi herës tjetër në projekte tjera. Faleminderit juve. Faleminderit. Natën e mirë, ke ishte etëra. Thank you.